Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur te kjo video e re. Sot çuna të lusim FC Mobile. Sot çuna do shi, shikoni se çfarë super lojtarësh ka marrë në të super event. Atëherë çuna, kjo është ekipi im, jam 113 overall dhe shikoni çfarë super lojtarësh, çfarë dy super lojtarësh që ka marrë. Atëherë, ka marrë Olivier Giroud 110 overall edhe Palinja 110. Olivier Giroud e ka marrë me sharca, e mora sot, kurse Palinja e mora dje ke pagoje me, me qëlloj ke pagoje me 2500 diamante. Atëherë, tani mos humbim kohë dhe shkojmë të losim një head to head me lojtarët tanë të re. Dhe shumë është një, është njëri lit, të shikojmë? Ja, nuk që ka njëri. Shkojmë ke play. Okej, shtypim head to head. Edhe shtypim play. Player. Okej, shtypim play. Të shohim çfarë kundërshtari do të qëlloj. Ah, kundër Barcelonës. Nice. Okej. Atëherë, shohim pak kundërshtarin sa overall është. Kundërshtari është 109, 113, 108. Okej. I fort. Okej. Po fillon ndeshja. Këto janë grafikat e reja. Rafi, u, Jamal, pas gjithë skuadrën e, e Barcelonës. Okej. Po fillon ndeshja. Barcelona kundër Manchester City. Jamali në re, kush ndalo këtë re? Lamin Yamal. Okej, ja. Mos. Pedri. Rafinha. Edhe Palinja pason ke Zaha nuk mundet. Ec Zaha e pason ke Olivier Giroud. Olivier Giroud shkon në sulm. Olivier Giroud e humb topin. Nuk po më besohet. Okej. Ec Timber, Timber. Okej, Frank de Jong këtu. Uh, Lewandowski. Pa gjithë skuadrën e Barcelonës. Okej, ma pasoi mu kundërshtari. Okej, të shkojmë në sulm me, me Olivier Giroud. E pason ke Berardi. Berardi. Ai, për, e merr De Jongu. e, a, Kundeja. Robert Lewandowski që për jashta. Çfarë ka bë kundërshtari? Okej, bravo. Pase. Bravo. Oh, Olivier Giroud ajo. Mos Lewandowski. Aj, pretëve, burki. Okej. Qysh këndi dhe largoj topin edhe që uh, jesh... Okej. Një vend një fundore. Mos kam humbur një top aty. Bravo! Kundër Iniesta. Që është shumë i fort ky Jamali. E pret burki. Okej, pas, bravo. Berardi pason ke Palinja. Edhe mora pjesa parë 0 me 0. Të dalim pak attacking. Okej. Olivier Giroud. Olivier Giroud e pason ke uh, kështu ke. Bellingham. Bellingham e pason ke Palinja. Ah, Berardi. Palinja. A, humbim topin kundër Kundes. Robert Lewandowski, mos Rafinha. E pret Burki. Shumë i shpejt Burki. Tavernier, pase bravo, Zaha e hum topin. Ah! Iniesta! S'kisha çfarë t'i bëja. Oh. Bravo, Bellingham. Berardi, hec Berardi. Berardi e pason mrapa. Mos! Çfarë kemi humbur? Një pasim. Lewandowski. Rafinha nuk mundet ta kapi topin jashtë. E, do të jetë faull. Mos. Ndaloje, ndaloje, ndaloje. Bravo. Eco, Joao Cancelo. Ah. O, shumë i fort Iniesta. Ah. Mos. Përherë Iniesta. Nuk po besoj. Çfarë humje? Çfarë humje kemi bërë? A, dol në lojë kundërshtari. Çfarë ka bë? Okej. Prapë prapë. Të marrim këto edhe shkojmë të shohim diçka këtu. U, që do? Ah. Kjo ishte video për sot që unë shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni like, subscribe. Shihemi në videon tjetër. Bye bye.